Kontrolli i sirtareve nuk lejojnë ushimi i fshehur, ushimi i, është i gjithë banorve. Vazhdojmë. Po, duam vetëm që të jetë të bëjt një kontrol e sirtarve, që të bëjt me personin pronarin. Po, edhe pronarin fizikisht të jetë atje. Po, po, pronarin ministri. Të lutem, Bledi. Absolutisht. Kemi një avokate për ju. Edhe kjo, shiko, kemi vendosu që të bëhet sekuestrimi i ushqimit imediat. Po kjo emergjen, për ju se se kuptoni. Po, edhe po kjo gjë ndodh 3 herë, atëherë kemi vendosur 12 orë burg. Do me thënë automatikisht edhe nga unë kjo nuk... Nuk do të lejojmë të ndodhi 2 herë. Vazhdoj zoti kryeminist. E para punës është. Të lutem zoti kryeminist më lejo të taja punë. Fjalën dëshiron të bëhet zhurmë. Të lutem edhe avokatja e popullit. Ju lutem mos bëni zhurmë. Që dhe unë të flasë u lova. A shko shë gjurë? Dashur zonja kryetare parlamentit. Do kebe bërë parlamentit, përsa i përket shqetësimit që keni ngritë, ju si që dini, nga bugjeti ka dhe bugjet personal, çdo banor. Dhe tek bugjeti personal, a i mund blej qatë ke qefa i, ku përfshien dhe ushqime. Në rastin konkret, po e japë shembullin e një banorit të Kristit. Kristi i pëlqen shumë toni. Dhe po të hapet sirtari i Kristit, në të moment që flasim, ka konserva tonit. Ju nuk, më falë, me qarë argumentet ose... E me qëfar ligjit mund t'ja sekuestroni, kura i ato i ka të marra me bugjetin e ti personal. Pra, është një... Urdo? Lutem, fra, ma e... Atërë, qëkolatat janë pjesë bugjetit, janë fut nga vllai i madh, kur ka pasur Big Love, kur ka pasur diçka, dhe i ka marrë. Pra, për sa kohë nuk të ka cënu ti, nuk ti ka marrë ty, nuk mi ka marrë mu, dhe janë tijat, automatikisht ngelin tijat. Ju lutem, Dea, Dea, nuk ta vash fjallën. Dea. Pra, bugjeti në mëngjose ne, si qeveri, dhe bashkëpunim me popullin, bim dakord që bugjeti do bëhet i gjithi i përbashkët kur personal, atë e çdo gjë që ka në sirtare sekuestrohet. Por, në qofë se ju ja lejoni banorve njëri tjetit të ketë dhe blerje personale, nuk mund t'ja marrë ato që ka në sirtare. Jo, nuk ishte kjo, nuk ishte kjo, atër vazhdojnë në avokati popullit. Në momenti që bëhet blerja totale, ka pasur raste në të cilat janë marrë fshehura, zi, ushimet. Po, duhet të shënohen sacia e tonëve, se neve kemi, kishte dy javë që s'kishe fare tonë, se ishte gjithë e marrë nga vjellje, dhe vjellja denoncohet në polici. Dhe policia merret me rastin për katës, por kjo nuk jep të drejtë të hapi sirtaren të gjithë shtëpisë. Por kur ka dyshime, kur ti, si banor, i thu policisë, mu me kanë vjellur, merret policia ma të punë. Okej, populli... Ato ka dikush nga populli që do të komunikoj Kjara Tita. Aty në sirtare vendosin edhe fruta, avokado, dhe automatikisht gjithë shtëpia mbushet me miza. Tani pse duhet duroj unë mizat e... frutave të njëtës, ku e apëshëmbu, kur unë duat tjera dhe e pastroj unë dhomën. Vjetë dhe kun, është shumë e thjeshtë. Fruta. Ju lutem, jo para. Zënja kryetare parlamentit. Pa tjetër, zoti kryeminister. Përsa i përket, temperaturat ta një sa vinë ngrohen, ambienti atje është i mbyllur. Kjo me mirë kuptim, besoj se jemi gjithë malorë, gjithë e dim se qanollë kur mba në gjera të hapora, pra si fruta, perime, ku dihën se qka, mos të mbahen aty, janë nga rimedi, kanë ardhur paketimet, mund t'i fusni tek qese që mbyllen, në qo se dhërin me majtë fruta, por jo të hapora, thjesht hapë sirtarin fute mre. A tërpozo një avokate popullit? Do një diqka? Nita. Po, Nita, Latifi? Kjo kohë ka ikë shumë mëte, nuk ka më fruta në sirtare të këtyne, kështu që vazhdojnë në pikën tjetër, në rasi se ndohë atër, e mërën policinë, okej, vazhdojnë për ankesën e radhës,